Përshëndet të të dashëmi dhe Mikesha. Mirëserdhë përsëri në kanalin tim. Si që shikoni, këto kohë po edhe disa lloj videosh. Në fakt jam fokusuar të edhe disa video për sa i përket kulturës, pra sepse të mësosh një gjuhë nuk është vetëm të mësosh vetëm fjalët asaj gjuhë, po edhe kulturën, domethënë edhe gastronominë, ushqimin se çfarë hahet ajo kultura, si italiane dhe greke. Sot në fokus kemi diçka që hahet nga kultura italiane, pra makaronat ose la pasta, që është në Itali. Si e bëjmë makaronat e freska në shtëpi në mënyrën italiane? Tani tamam nuk është në mënyrën italiane sepse mielli duhet ishte semolina grano duro, pra i forti. Por duke qenë ta bëjmë të thjeshtë për të gjithë më të pranueshme, do ta bëjmë me miell 00 që është tipik mielli që përdorim të gjithë. Atëherë masat janë 100 gram miell, miell pra 00, që mund të ndihmohet, një kokorvez, pra për 100 gram miell duhet patjetër një kokorvez. Ego se kemi sa. Bravo. Një kripën e kisha hedhur edhe pak fare. Vaj, bravo, era që më ndimo. Gjithashtu. E ku dhe një një vaj. Ja, po, tani në qëfë si shikone e shikone këtu, kjo është edhe një punë për shumbu, që mund të aboni bashkë me fëmijët tuaj, edhe ja për shumbu, këtu është era, edhe era ka marrë tavolinën e vetë. Edhe po bën edhe era bashkë me mua. Pra është një punë që mund ta bëni kur është një ditë pushimi po shumë, mund të mbledhni një kalamaj tuaj e ta bëni. Tani, deri këtu ishim të qartë. Po siç po shikoni këtu, çfarë janë këto? Këto janë shitë me çfarë do ta bëj. Pra, totalisht jemi puna. Po, totalisht do bëj 300 gram. 100 gram do ta bëj me spinaqin, spinaqi do të jetë shumë i shtryllur, mos ketë asnjë lëng. 100 gram do ta bëj me kungullin, me kungullin. Po, kujt do të jam më pastaj? Edhe 100 gram me speca të kuq. Pra, si që shikoni, do të dalin makarona me ngjyrë jeshile, portokalli dhe të kuqe. Tani le të filloj me të parën që është kështu. Unë do të tregoj vetëm të parën, pra me spinaqin. Pastaj të tjerë do të tregoj vetëm si topa dhe mënyrën se si mund të bëjmë makarona. Në Shqipëri. Po. Tani mirë është kemi një pirun, po marrë të qështu edhe ta bëjmë kështu, ta marrë avash avash. Derisa të na formohet një masë. Mirë ta bëjmë kështu dhe ajo më edhe dorë se të po makarona po vetëm tuaj po i bëni, po. Mirë, kështu e bëjnë ato tradicionalet le nonne italiane. Pra gjyshet italiane kështu e bëjnë ato tradicional. Kjo në mes që është la fontana, që bëhet si një fontanë. Ta fontana ta le. Jo fantazma, ta fontana, fontana kjo që bëjmë këtu. Rote, rote. Unë nuk kam vesë. Po të je vogël ti. Se pra, fëmijët nuk japim vesë, janë të vegjël, mund të japim pak ujë dhe vaj. Edhe kungë. Po kungë të hedhim pasaj, po të bëjmë një masë në kshu. Ta bëjmë një masë në kshu. Unë shkë t'i kam dhe pra. Ja. Tani për shumë dhe shikëm që nuk vazhdo në do të më me kshu, ja mërë tjere. Edhe bëjmë një kshu. E fillim të bëjmë me dorë. Në qoftë doni mund t'i leni edhe kështu dhe quhen pasta freska vetëm me vezë. Mund ta lini edhe kështu. Në qoftë keni nevojë, nuk ose nuk do të shtoni, se mund të shtoni edhe pak, po tradicionale është vetëm 1 me 1, 100 me 1 kokorvez. Po nuk e bëj dot brum. Po do të bëj pas. Pra në qoftë shikoni, ja shikoni në mblodh direkt kjo. Pavarësisht se duart i kemi pak kështu. Në blodh direkt, por tani që do të shtojmë edhe spinaqin. Kam me spinaqin, nuk kuaj asë në rrëmë. Ja, tani ma e pa me spinaqin. Ta spinaqin, në duke qënë të është shumë. Nuk nga duhet ka që gjithë. Asë një spinaq. Dhe futim këtu spinaqin. Në i më dhe më dhe më shpak. Mirë, do isa këshim futur që në fillim. Ma të bëjmë më pak. Pra ta bëj. Mami, më të bëjmë pak më këtë. Ky është edhe brumi me kungu, si se shikone është pak më i mafë, të të ishe më shumë kungu. Do të gjërë ato nga që kungu është shumë ka lëngë pra brëndë, ka ujë brënda. Do të jeni vetëm një gotë, një më parë një kokër vezë. Ja dhe brumi me kungullet gati, do t'akutim pak, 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 do t'akutim pak
Pra jemi të makaronat e treta. Pra si gjithmon, gramarjet. Kripon. Vajnë edhe vezën. Unë më ha vezë. Unë më ha vezë. Këtë dhe jetë metoda tjetër. Pra sa të tjetën me spinaqe bërëm kur e këshëm bërë brumin. Dhe nuk rezultoj dhe një mënyra që sakë, sepse dhe mundohen më shumë për të bërë brumin. Kjo metoda është me lehtë. Tani, i një të. Së gjeni. Këto janë speca të kuqat, i kam pjekur. Edhe pasaj oqa lëvorgën, edhe i bëra i griva të rëndësja. Jo të rëndët ajo të roboti që i grim. Këm një roboto. Sam të më lukë. Si të shikoni që tani e mori në gjyrë në kuqe brumi. Pra dhe këto do e quen makarona me speca. Me speca të kuqë, ma dje. Tani si që shikojmë nga që ka nevoj akuma për mjell. Do regulojmë me mjellin. Do të përfundoj edhe do të tregoj. Tani, ja ku është edhe brumi me spinaq. Ju përta të këtjetët e ushqimit. Kjo është brumi me specin e kuq. Dhe kjo është brumi me kungullin. Bëra pak më shumë se kisha më shumë kungull. Tani, një kisha lënë në frigorifer, se duhet të pushojmë pak, e tani do fillojmë të bëmë qëfa do lëjë makaroni që do duam në edhe. Po e lej pak të më njërë, këtu do bëjë. Në faktu me ndoha të bëjë ca do të ashtrojmë të shavolimet, a kemë pak të plurë osu që më kanë gjithë. Me ndoha të bëjë ca tagliatelle. Pra tagliatelle me tre lloje, këtë që kemi parë gjithmonë në supermarket. Janë bile, madje janë edhe të shtrenjta. Po këtë të pësia jote. Janë edhe të shtrenjta, si që mund ta keni vënë re. Kjo kshu. Kjo është një recetë. Vegeta. Pra si që pëthoja. Që është një recet që mund të bësh të premten për shëmbull edhe e le 2 dit të thajt makarona edhe mund të hash shumir të djelen në qofë se doni që të thajt pak makaroni po në qofë se doni që të gjore këtë original mund të bëni nuk ka problem se bëtë bërna ditës si do më fosh jeni në një vënd që ka shumë djel e që është për shumë Greqia thajt shumë shpet. Edhe ke makaronat gati për ditën që ti hash. Mora edhe një tepsi kuafër me mjell që base të presim makarona, kilim të ajo tepsia, që mos në gjitëm. Tani kjo është bërë shumë e hollë, pra dhe hollë, që të zjetë dhe shpejtë, për një minutë është gati, kër e hedhëm në vërë. Tani më nërë të si e presim për tagliatelle. Ka shumë mënyra, sa njërë e bëjnë këshu dhe e presi. Ose ka njërë që e bëjnë vetëm në dy pjesë, e bëjnë këshu, edhe këshu dhe e presi. Do po thonë, rezultati është njëjtë. Nuk ka, duhet të... Ka bëjnë pak me parë me mjellë, që më thanë gjithë, edhe e bëjnë. Pasaj gjërësia, se sa... Së sa e gjërë do jetë varë nga juve. Pra më ndoj, është qike madhe.
Përsa se është pak e madhe, po s'ka problem. Do pak më të vogël. Dhe kështu, të tërgëdhe të tjera. Pra i prepo makarona. Të t'i bëjmë pak të në mjell. Të t'i... Të hapën që më kanë gjitë në dy shtyre. Pra si që thash, mirë është që t'i lem 2-3 ditë, pas ati hajmë. Do t'im bëjmë këtë procesin që më të angjitemi në tisë njëri tjetës, këtë që ka prej mirë. Gjë e mirë makaronave, tani se përbët si ekspert e makaronave, po më ato që kam dëgjuar, ato që kam parë gjithë gjithë kohës, është edhe që kam bërë vetë, kam bërë shpesh makaronave, është se makaronat e bëra vetë të ngopin më shumë të makaronat e dyqanit. Në më thënë, sacia që ha me makaronat që i blenë në dyqan, në makaronat që bëm vetë, është shumë shumë e vogël. Në qofë se me makaronat e dyqani do haj 250 gram, me makaronat e shpis, asë edhe 100 gram nuk arrin t'i haj do, se është makaron shpije. Ta ne i lem kësho, shikëm sa s'kemi hapu, që t'i hapu. Edhe mirë është t'i lem kësho në formë rethi, që më dhe nga troen. Pra në formë rethi, ta ne nuk jam dhe shumë ekspert e madhe. Po, sa për makarona, që të bëj për makarona. Që më të në gjitën, sa dhe kur kemi kur i blema më taljatele, në qofë e kemi parë, janë në formë rethi. Tani do vazhdojmë edhe me ngjyrat e tjera. Me... Tani do vazhdojmë me kungullin. Duke qënë se ishte shumë, po sop e madhe, dua dhe një ditë tjetër të bëj dhe ravioli, do të përbëj dhe ravioli. Do bëj vetëm këtë pjesë. Duket edhe nga brumi që kjo nuk është edhe aq, është më i butë të tjerë. Pra, kështu do vazhdojmë edhe me këtë, do ta presim edhe do të shkojmë pastaj në fund fare.